Mbrëmë me një ceremoni solemne është bërë hapja zyrtare e pikës së mobilerisë Class Home, e cila është hapur në magjistralen Prizren-Suharekë, në afërsi të ish-tregut të veturave. Kjo mobileri është dalluar për dizajn, cilësi dhe komoditet, ku të gjitha bashkohen për të krijuar një ambient sa më ideal për shtëpi, zyrë apo objekte të tjera afariste. Deshta me ju falënderu përzemërsisht për pjesëmarrjen në këtë ditë shumë të veçantë për mua dhe për familjen time. Së bashku me familjen dhe me vllaun jemi mundu me përzgjedh më të mirën për tregun dhe kërkesat e klientëve. Falënderim më të veçantë e kemi për familjen, veçanërisht për prindërit tanë, të cilët nuk kursyen asgjë për neve. Kur sot ne këtë festë kemi edhe një festë tjetër, ku prindi jonë babi feston edhe ditëlindjen, ku ja urojmë edhe 100 tjera. Mobiljet kanë cilësi të rrallë dhe padyshim një kualitet të veçantë. Lidhur me këtë flet bashkëpronari Ibrahim Kryeziu, i cili foli për këtë hapje të re dhe për punën e kësaj. Tha se pas pikës në Suharekë tashmë po e hapim këtu në Prizren. Më duhet të njoftoj qytetarët e Prizrenit, gjatë gjithë muajit prill do të ketë zbritje për dhoma gjumi dhe mobileri të tjera dhe pastaj vazhdoi. Jam pronari, bashkëpronari i Class Home Mobilerisë. Atëherë kjo është pika jonë e dytë që po startojmë sot. Pika parë në qytetin e Suharekës jemi që disa vite atje. Sot po startojmë me pikën e re këtu në Prizren, me shumë produkte të reja për tregun tonë vendor dhe ndërkombëtar. Mobileria jonë operon me dhoma gjumi, me orendi shtëpiake të gjitha, duke filluar prej kuzhinave, tavolinat bukës, garnitura dite dhe çdo gjë që është e përfshirë në interier dhe eksterier për klient. Për qytetarët e Prizrenit ju njoftojmë se komplet muaji prill do të ketë zbritjen e disa asortimente, duke filluar nga disa modele të dhomave të gjumit dhe garniturave të ditës. Jeni të mirë se ardhur, besoj që ka zgjidhje për të gjithë dhe modele për të gjithë. Faleminderit shumë. Të pranishmit me këtë rast nga afër patën mundësi të shohin mobileri të bukura me cilësi e kualitet të rrallë. Pra nuk duhet harruar se aty ku është Class Home është qetësia dhe vetë pushimi i këndshëm me mobilje moderne. Ndërto me prodhime vendore.